Bëdi reagon ashpër ndaj tërbimit të djeshëm të huliganëve Macedonas rrugëve të Shkupit, që si pasoj kishte lëndimin e disa qytetarëve dhe fëmijëve shqiptar dhe djegjen e flamurit kombëtar që është në përdorim zyrtar në Macedoni. Dua t'i ftoj qytetarët shqiptar të jenë të mbajnë gjakëtotësi, t'i garantojmë qytetarët shqiptar se BDI nuk do t'lejon, ose se cili, do t'garanton se se cili që do t'ngre dorë mbi një shqiptar, e se do t'ngre dorë mbi flamurin kombëtar që është zyrtar në Macedoni, do t'merë dënimin e merituar dhe maksimal. Informacionet tona janë se policia po i ndërmerë gjitha masat e nevojshme. Kako se vikaš ti? Ja se vikam Azret Jakupi. Kako, a? Azret Jakupi. Edhe një informim, një njoftim, dua shfrytëzoj këtë preskonferencë, të kërkoj falje qytetarëve të Gosivarit për rëmujën eventuale që nesër mund të shkaktohet në qytetin e tyre në mesditë për shkak paralajmërimeve për një masovitet të madh të njerëzve të cilët priten të vijnë në konventën promovuese të Bashkimit Demokratik për Integrim. Ne i kemi marrë gjitha masat për mos penguar lëvizjen e lirë të tyre dhe kryerjen e nevojave të tyre ditore, mirë po për shkak masovitetit dhe të ngjarjes dhe pritjes në numrit të madh mund të ketë bllokim eventual të disa rrugëve për kalim të veturave, andaj kërkojmë falje edhe një herë qytetarëve të Gosivarit dhe kërkojmë mirë kuptim nga ta gjatë zhvillimit të këtij evenimenti të rëndësishëm për ne.